Tani do të shkojmë tek Lidhja Skype së Eintes, ne të Einteve, ndalemi tek libri, për të sjell një tjetër sugjerim, një tjetër ide, një tjetër libër, me përshkrimin të detajuar, madje jo vetëm për përmbajtjen e librit, por edhe për shkrimtarët. Shpesh herë nes ndalet që të jap informacione për të mirë informuar të gjithë ju dhe më pas ju zgjidhni nëse dëshironi që ta lexoni. Ines Ibrahimi nga Librat që dua e kam në Skype. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Katerina dhe të gjithë shikuesve që na ndjekin. Faleminderit shumë që jemi ne, kënaqësi të jemi së bashku edhe sot. Na trego pak cilin libër ke zgjedhur këtë mëngjes. Sot do ju flas për Gjysma e Zhdukur, një roman nga shkrimtarja amerikane Brit Bennett. Në fakt është leximi im i fundit, kështu që e kam shijuar këtë libër edhe besoj që kushdo që do ta marri ta lexoj do të kënaqet. Është në fakt një roman i ri, i cili ka vetëm një vit që është botuar. Ai njohë dritën e botimit vjet në qershor të 2020-s, por njohë një sukses të jashtëzakonshëm, lexuesit e mirëpritën edhe madje u vlerësua sipas New York Timesit si libri më i mirë për vitin 2020. Çfarë të tregon ky libër? Në fakt është një sagë familjare, është historia e dy motrave binjake, historia e tyre që nga fëmijëria e deri kur ato janë gra. Ato janë dy binjake të cilat janë të pandashme nga njëra tjetra, lidhja ndërmjet tyre është shumë e fortë, ashtu siç ndodh zakonisht me binjaket. Në pamje janë identike, por karakteri i tyre është i ndryshëm. Njëra është pak më e hedhur, pak më çapkënë, ndërsa tjetra pak më e heshtur, disi më brenda botës së saj. E veçanta e tyre është se kanë lindur në një qytet dhe janë rritur aty në një qytet gati të pa identifikueshme nga hartat e Shteteve të Bashkuara. Është një qytet e dedikuar për komunitetin me ngjyrë, por me ngjyrë të çelët të lëkurës. Dhe kjo e bën të veçantë këtë qytet. Banorët e saj kishin si qëllim të ruanin këtë identitet të tyre që brezat e mëvonshëm të kishin të ngjyrën sa më të çelët të lëkurës. Në fakt, dy binjaket, përveç kuriozitetit se çfarë ndodh jashtë kësaj qytese, shohin me sytë e tyre edhe vdekjen tragjike të babait. Dhe kjo i bën që në moshën 16 vjeçare ato të vendosin të arratisen nga kjo qytet, duke lënë pas kështu nënën e tyre. Në fakt, arratisja nuk është e thjeshtë, ato zhvendosen në një qytet të ri, bëjnë disa punë, por njëra prej tyre, Stella, bën shpesh një lojë, ajo i quan një lojë, ajo hiqet si e bardhë, duke qenë që ngjyra e saj e lëkurës ishte e çelët, edhe në libër thotë që për të qenë i bardhë mjafton të sillesh si i tillë. Të qenurit i bardh hapte shumë dyer në atë kohë, diskriminimi ishte shumë i madh, kështu që ajo e nis këtë si lojë. Në fillim futet në një teatr, më pas fiton një vend pune dhe kur rinje dashurinë e saj të jetës, ajo vendos ta ruaj përgjithmonë këtë gënjeshtër. Dhe i lë një shënim motrës së saj binjake dhe i thotë që do të largohet dhe duket sikur këtu rrugët e tyre ndahen përfundimisht. Vitet kalojnë në fakt edhe dy motrat nuk kanë asnjë kontakt me njëra tjetrën. Mirë po, në momentin kur ato janë bërë tashmë nëna që të dyja, kanë secila nga një vajzë, duket si për jeta edhe rastësia do të bëjë që vajzat e tyre të takohen. Njëra prej tyre sigurisht vajza e mamas që ruajt identitetin, e di të vërtetën, e di qytetin, e di nga i vjen e ëma, ndërkohë vajza e binjakes tjetër, e cila tashmë është një familje të pasur, bën një jetë të mirë, mendon që beson dhe kështu ka lindur, mendon që është e bardhë nëna e saj. Dhe duket sikur dy binjaket vendosin kështu të jetojnë njëra si e bardhë dhe tjetra si e zezë, por do t'jen pikërisht dy kushurira, dy vajzat, të cilat do të mundohen të bashkojnë fijet e shkëputura midis nënave të tyre. Dhe romani në fakt është vërtet një libër shumë i fuqishëm, edhe na tregon se si
vendimet që ne marim në jetë nuk ndikojnë vetëm në jetën tonë, por ndikojnë edhe tek njerëzit përreth, ndikojnë edhe tek fëmijët tanë. Dhe lexuesit do të njihen edhe me ndryshimet se si janë rritur këto dy vajza, se si ato e shohin jetën, pra dy botë krejtësisht të ndryshme, të cilat do të bashkohen nga historia e familjes së tyre, nga historia e nënës së tyre. Është një roman në fakt shumë i fuqishëm, me mesazh që mjaft të bona për dashurinë, për dhimbjen, po edhe këndvështrimet e ndryshme që në fund sjellin pastaj jetë të jetuara ndryshëm. Po, normalisht. Pikërisht një vendim në një moment të caktuar të jetës përbën një kthesë që ndryshon pastaj gjithçka më pas. Që nuk mund edhe të ishin njësoj nëse nuk do të ndryshonte për aq kohë sa ishin motra të rritura me të njëjtat ide. Çështjen e identitetit, se si ne arrim ta transformojmë veten tonë dhe kur ne duam të largohemi nga ajo që kemi qenë, a largohemi dot përgjithmonë apo rrënjët tona janë brenda nesh dhe në një moment apo tjetër duhet të rikthehemi. Të falenderoj shumë Ines për gjithçka. Faleminderit për shkrimin e librit. Ishte kënaqësi të ishim prapë bashk. Faleminderit edhe për mua. Të përshëndes, ditë të bukur.